Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usalli wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم جل وعلا فلندرojmë salavat dhe selamet tona mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam I dërgojmë mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e gjykimit e pasojnë. Vëllezër, jemi me një periudhë ku përgjithësi jo ne fizikisht jemi të folë, me thonë, për një periudhë në kohën e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku përgjithësi lëvizjet ushtarake nuk kanë një anshme. Ne shpesh jemi të përmend për betejat dhe ekspeditat ushtarake të muslimanëve. Megjithatë do të kemi parasysh diçka. Përreth Medinës jetonin fise të cilat ishin aleat të Qurayshve, dhe shpesh këto fise këtu atje bënin sulme dhe ose sulmonin interesat e qytetarëve të Medinës, qofshin ato musliman ose jo musliman, ose sulmonin interesat e aleatëve të banorëve të Medinës, të cilët jetonin përreth Medinës. Andaj këto ekspedita ushtarake ishin të dy anshme. Mirë po synimi kryesor I muslimanëve nuk ishte asgjë, përpos rikthimi I pasurisë e cila ishte e marrur nga ana e Qurayshve përgjatë dëbimit të muslimanëve nga Mekja. Kjo ishte ajo që synonin muslimanët. Dhe si shkak I kësaj, ne përmendëm se ka ndodhur disa beteja përpara betejës së madhe të Bedrit. Dhe ne I përmendëm dy beteja dhe sot do të përmendim disa prej tyre dhe njëra prej tyre do të jetë fokus I interesit të shumë palëve brenda Medinës dhe jashtë Medinës dhe sidomos do të jetë fokus I interesit të Qurayshve, mushrikëve të Mekës. E para prej këtyre betejave të cilën do ta cekim sot është beteja e Sefuanit. Sefuan është një vend përreth Medinës dhe shkaku I kësaj daljes në betejë ishte se një njeri që quhej Quradh ibn Jabir al-Fihri do të sulmon aleatët e muslimanëve të cilët ishin thjesht njerëz bujq që punonin përreth Medinës dhe kullotnin baktinë e tyre. Njerëz që merreshin me bujqësi dhe blegtori, por aleatë të muslimanëve. Dhe ki Quradh në krye të një grupi të banditëve dhe plaçkitësve do të hyjnë këtë fis dhe do t'i sulmojnë këta njerëz dhe do të plaçkisin prej tyre gjithë pasurinë e tyre dhe do të largohen. Kështu që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në krye të 70 burrave do të delë në kërkim të këtij njeriu që quhej Quradh. Derisa të arrijnë domethënë tek I vendi që quhej Sefuan. Por ama dalja e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, e cila do të jetë dikundi në fillim të vitit të dytë të Hijretit, gjithsesi në Rabiul Awwal, ose që është në shtator të vitit të 623 të lindjes së Isa alayhis salam, do të del pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam në kërkim të këtij burri, mirë po nuk do të gjen as atë, as gjurmët e tij, as njerëzit të cilët do të jenë me të. Kështu që pejgamberi Allahu alaihi salatu wasallam do të kthehet në Medinë bashkë me këta 70 burra dhe do të shkon me njëherë shumë shpejt pas kësaj drejt një beteje tjetër, e cila betejë për këtë gjithashtu thuhet se është në kërkim të asaj pasurie për të cilën do të dalin muslimant në Bedër, apo? Ne thamë që I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do të del për ta kap këtë karavan, mirë po karavani si do t'ju ikë këtë herë do t'ju ikë edhe në Bedër në krye me Abu Sufjanin, I cili në atë kohë radhiyallahu ta'ala anhu nuk do të jetë musliman. Po për shkak të këtij karavani do të ndodh beteja e madhe e Bedrit. Dhe ne kur e përmendim betejën e madhe të Bedrit, njerëzit I bëjnë kalkulimet me betejat e asaj kohe, ose beteja cila do të I njohim ne, të mëvonshme ku ka patur me mija njerëz. Jo, betejën e madhe të Bedrit nuk ka patur me mija njerëz. As nuk janë vrarë me mija njerëz, as nuk janë masakruar me qindra njerëz. Përkundrazi, numri ka qenë I vogël, po beteja është quajtur beteja e madhe e Bedrit, madje Allahu këtë ditë e quan Yaumul Furqan, dita e ndarjes së të vërtetës nga e kota. Në këtë ditë, edhe pse numri I muslimanëve do të jetë diku 300 burra. Po është beteja e madhe e Bedrit. Atë të cilën sot e kësaj dite muslimanët e shënojnë, atë të cilën sot e kësaj dite muslimanët flasin për të, atë të cilën sot e kësaj dite muslimanët recitojnë Kur'an
dhe ajetet të cilat kanë zbrit për këtë betejë. Po përpara se të flasim për këtë betejë madhështore, me duhet mos të flasim për këto beteja të cilat janë para përgatitje për këtë betejë madhështore. Kështu që në Xumadel Ula, të vitit të dytë të hijretit, ose nëntor, në fillim të dhjetorit të njëjtit vit, pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam do del në krye të 150 deri 200 burra në kërkim të këtij karavani, i cili karavan ishte i dërguar nga Mekja për në Sham për të tregtuar me pasurinë e muslimanëve, dhe që ishte interes kolektiv i Qurayshve. Kështu që ata e kishin konfiskuar pasurinë e muslimanëve dhe gjithë punonin me këtë pasuri dhe fitonin dhe ndanin proporcionalisht varësisht, do me thonë, prej sasisë ose pasurisë që ka secili tregtar prej tyre. Kështu që pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam do të delte ky vend që quhet Ushaira ose Dhul Ushaira. Janë 3 emërtime të njohshme të njëjtit vend. Dhe do del pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam dikundin 30 deve dhe çdo 3 ose 4 veta hipnin me një deve. Edhe pse udhtimi do të jetë i gjatë dhe ky vend ndodhet afër Bedrit. Kush ka qenë në Mekë dhe në Medinë, e din që Bedri nuk është as në Mekë as në Medinë. Dhe e din që Bedri është jashtë rrugës mes Mekës dhe Medinës, dikundi 150 km nga Medinja. 150 km nga Medinja, kështu që pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam krye të këtyre burrave do të del drejt këtij vendit për ta gjetë këtë karavan, për ta marrë pasurinë e tyre dhe të kthehen në Medinë. Megjithatë, kur i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do të del, do ta sheh se karavani kishte disa ditë që kishte kaluar. Dhe do t'i gjen gjurmën e këtij karavani vetë se të vjetra. Bartësi i flamurit e muslimanëve në këtë betejë do të jetë Hamza radhiyallahu ta'ala anhu. Por ama do të kthehen muslimanët me flamurin e tyre të bardhë në krye të Hamzës radhiyallahu ta'ala anhu, bashkë me pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse rrugtimi deri atje do të zgjatë shumë dhe kthimi prej atje do të zgjatet shumë, megjithatë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte i vendosur që pasuria e cila u është marrë muslimanëve mos t'ju mbetet në duar jo muslimanëve, ata të punojnë me këtë pasuri si duan. Ajo është pasuria jonë dhe ne jemi më hakli për të tregtuar me të dhe për të përfituar nga kjo pasuri. Andaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte njeri i drejtë, i thari së drejtës, edhe nëse ndonjëherë për këtë drejtësi duhet ta ngrisësh zërin tënd, dhe nëse ndonjëherë për këtë drejtësi duhet bësh veprime sikurse është dalje nga vendlindja yte për ta kuptuar, për ta marrë dhe për ta realizuar të drejtën të cilën synon se është e jotja. Ndërkohë thamë, treguam ligjëratën e kaluar që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do të bën disa aleanca me fisin Benu Mudhar, do të bën aleanca dhe me disa fise tjera me cilët i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam do të krijon kontakte dhe thjesht do të përhapet kufiri i aleancave për rreth Medinës, kështu që lëvizja për rreth Medinës do të jetë shumë e lehtë, nga se Medinja për rreth saj nuk do të ketë kufi të armiqve ose aleatëve të Qurayshve. Po për rreth Medinës do të jenë shumica e njerëzve të cilët janë ose musliman ose aleat të muslimanëve, do me thënë aleat të pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam. Tash dalim tek betejë tjetër, e cila është më e rëndësishmja, edhe pse në numër të pjesëmarrësve është me numër më të vogël. Disa muaj më vonë, gjëgjësisht në muajin Rajab të vitit të dytë të hijretit, sepse ne jemi të folë vetëm për vitin e dytë të hijretit, apo? Muaji Rajab, a është para Ramazanit apo pas Ramazanit? Para Ramazanit, apo? Rajab, pastaj Sha'ban, pastaj Ramazan. Dhe muaji Rajab është prej muajve të shenjtë. Dhe sa është numri i muajve të shenjtë? 4 muaj. Cilat janë ata? Muharrem, Rajab, Dhul Qi'de, Dhul Hijje. Dhul Qi'de, Dhul Hijje, Muharram janë të një pas njëshëm. Muji 11, i 12 dhe muji i parë janë muaj të shenjtë. Rajab është i veçantë. Tamam? Muaji Rajab, si është përmend në vargje, është mudhar, është i ndam, është i veçantë. Muaji Rajab është prej muajve të shenjtë. Ramazani nuk është prej muajve të shenjtë. Kur themi në shenjtëri, kjo shenjtëri ka dispozitat veçanta. Nuk jemi tu fol për vlerën, nga se muaji më i vlefshëm është cili muaj? Ramazani, kuptohet. Po kjo shenjtëri ka dispozita juridike, sidomos në çështje të luftës dhe të paqes.
Andaj pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam i zgjedh 12 burra, vetëm 12. Për një operacion vrojtues, jo ushtarak, luftarak. Dhe në krye të këtyre 12 burrave vendos udhëheqës Abdullah ibn Jahshin, radhiyallahu ta'ala anhu, një burr prej burrave të sahabeve. Abdullah ibn Jahshi do të del me këto 12 burra dhe do të kenë vetëm 6 deve. Dhe pejgamberi Allahut alayhi salatu wassalam ju cakton atyre drejtimin. Ju thot do të niseni në këtë drejtim dhe ju jep atyre një letër. Abdullah merr këtë letër. Abdullah ibn Jahshi merr letrën dhe i thot Abdullah ibn Jahshit të porosis që të mos të hapësh letrën vetëm pas 2 ditëve lëvizje në këtë drejtim. Mos e hap letrën. E paramendoje që këtë letër ta jep ty i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe thot nisun këtë drejtim 2 ditë. 2 ditë. Po ku shkoj 2 ditë? Ne 2 minuta se në hecin me një drejtim me na thon dikush hec. Po është prind, po është mësues, po është komandir, po është ku ta 2 minuta, pse më ke çu këta? Ku jam të shku? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam jep Abdullah ibn Jahshit drejtimi dhe i thot 2 ditë lëviz në këtë drejtim, pas 2 ditëve hape letrën. Pas i mrin, pas 2 ditëve lëvizje në një drejtim, Abdullah ibn Jahshi e hap letrën e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjen këtë shkrim. I thot, nëse lexon këtë letër, shkon në drejtim të Nakhles, midis Mekës dhe Taifit. Vend i njohur, mes Mekës dhe Taifit. Tash ne pi cilin vend janë nis këto? Pin Medine. Mekja dhe Taifi janë jug të Medines. Dhe Taifi është në jug të Mekës. Kjo është për të i Mekës. Thot nisu shko 2 ditë në jug dhe pas 2 ditëve hape letrën dhe lexoj. E i thot i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, nëse e ke lexon këtë letër, Allahu të ka dhënë ymër. Dhe e lexon këtë letër, vazhdo në drejtim të Nakhles mes Mekës dhe Taifit. Dhe atje vrojto lëvizjet e Qurejshve dhe pastaj mi sill lajmet për ato. Vetëm vrojtoni. Këtë detyrë keni ju. Çka duhet vrojtohet nga Nakhle? Nakhle është një vend mes Mekës dhe Taifit, i cili ishte pik kalimtare e karavanëve të mekelive, të cilët lëviznin nga Taifi për Mekë. E çka mund të lëviz nga Taifi për Mekë? Pemët, perimet dhe rushi i thatë, sidomos, nga se Taifi kishte rush. Dhe klima e Taifit është e përshtatshme për kultivimin e pemëve. Dhe kjo rrugë ishte rrugë e njohur tregtare për tregtarët e Mekës, nga se tregtarët e Mekës Taifin e kishin si vend në të cilin kalonin fundjavën. Më të pasurit e tyre kishin të gjithë pronat mëdhaja në Taif dhe bënin tregtim me banorët e Taifit. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam i dërgon këto 12 burra në krye me Abdullahun që vetëm të vrojtojnë lëvizjet e tyre. Kur xhan? Pasi çifnin lëvizjet e tyre, ktheunin në Medinë. Por i thot në letër, nëse kur ta lexosh letrën, tregovu shokëve tu, por mos detyro asnjërin prej tyre që të vazhdoj rrugtimin me ty. Abdullahu thot, sam'an wa ta'an. Dëgjuam dhe respektuam, u bindëm me njëherë. Ka thonë i dërguari Allahut, vazhdon e vazhdim. Dhe ju thot shokëve, kush prej jush e don shahadetin fi sabilillah, kush prej jush don që të vdes shahid në rrugt të Allahut, le të vazhdoj rrugtimin e tij me mua. Nga se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më ka urdhëruar që të shkojmë filan vendi për filan misioni. Por askë prej jush nuk e detyroj, ndërsa unë jam duke vazhduar. Dhe të gjithë thanë dhe ne vazhdojmë me ty. Dhe sa marrin të vazhdojnë, Saad ibn Abi Waqasi dhe Utbe ibn Ghazwan radhiyallahu ta'ala anhuma e humbin devën e tyre. Ik devja. Thot Abdullahu, ju vazhdoni kërkoni devën dhe ne do të nisemi në drejtim të Nakhles dhe ju e dini ka duhet shkoni dhe takohemi atje. Këto dy vazhdojnë të kërkojnë devën e tyre dhe pjesa tjetër e grupit, do me thënë 10 veta, vazhdojnë drejt Nakhles. Kur arrin atje, takojnë një prej karavanëve të banorëve të Mekës. Arrin dhe stacionohen dhe sa stacionohen, e shohin se një karavan është në lëvizje dhe ndalet aty dhe njerëzit e karavanit i shohin këto.
po nuk e din kush janë. A janë miq, a janë armiq, a janë banor të Mekës, atë Taifit, atë Medinës, thjesht ju afrohen atyre, po pa kontakt mes të dy palëve. Njëni prej muslimanëve, i cili e kupton frikën e Kurejshve, i heq flokët, e ruan kokën e tyre që ata të mendojnë se këto janë umregji. Nga se umregjiu çfarë bën? E ruan kokën e tij pasi e kryen umrën. Andaj e ruan kokën e tij dhe del përpara tyre. Kush është? Është Ukasha radhiyallahu ta'ala anhu. Ukasha del me kokë të ruar dhe ata qetëson, thotë qenë kanë umregji. Të janë të u kthyer nga Mekja dhe janë nisë për vendet e tyre. E kanë kryer umrën dhe shkojnë në për vendet e tyre, andaj stacionohen dhe sigurohen. Në moment ata fillojnë dhe i lëshojnë kafshët e tyre që të kullotin, fillojnë të përgatisin ushqim sepse rrugtimi i tyre duhet vazhdoje. Dhe është njoft ky vend si stacion pushimor për njerëzit që kanë ecë mes Mekës dhe me Taifit. Në atë moment Abdullahu radhiyallahu ta'ala anhu fillon që të konsultohet me shoqërinë e tij. Dhe ju thot atyre që ne kemi dy problematika, po i sulmuam këta njerëz. Jemi shumë afër atyne. Ne jemi ardhur këtu për rrojtim, jo për luftim. Megjithatë, ky njësit është njësit ushtarak. Po detyra e tij është detyrë vrojtuese, jo detyrë ushtarak. Thot ne kemi dy problematika. Kemi problematikën që jemi në Rajab, që është prej muajve të shenjtë. Dhe fillimi i luftës në muajin e shenjtë, çfarë? Nuk lejohet. Andaj afrimi i tyre po është i madh, po ne s'mund t'i sulmojmë. E dyta, po ju treguam ne aty nëse kush jemi, sepse do të bim kontakt me ata. Ata do të fillojnë të ikin dhe neve na iki karavani. E pse tash karavani hin këtë kombinim? Sepse deri atëherë vëllezër nuk ka qenë dispozita se çka merret prej plaçkës luftës e çka nuk merret. Deri në atë kohë, kush ka luftuar dhe i ka marr armikut diçka prej plaçkës luftës, flori, tesha, armatim, ajo ka qenë ati. Ti e ke vrarë, ti ke luftu me atë, ai ka pat deve, ka pat pasuri, ajo është e jotja. Shteti, flas pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam, nuk kanë ndërhyrë këto gjëra deri në këtë kohë sepse nuk ka pat ajete që flasin për këtë punë. Kështu që sahabet e shohin karavanin dhe thotë, "O vëlla, kjo pasuria jonë është. Kjo është e jona. Darse jemi 12 veta. I sulmojmë, u amarim karavanin edhe i kallzojmë pejgamberit Allahut alayhi salatu wasallam." Njëri thotë, "Po i sulmuam, përveç se janë në muajin e shenjtë, ato pak me ec për Kamekja do të hyjnë territorin e haremit." Çka është territori i haremit? Kjo është shenjtëria e dytë. Kemi shenjtërinë e kohës, tash edhe shenjtërinë e vendit. E çka të bëjmë? Dhe konsultohen njëri me tjetrin, thonë, nuk mbetet vetëm se njënën ta shkelim. Ajo është shenjtëria e kohës. I luftojmë tash, edhe pse është fundi i muajit Rajab. Po pritëm deri nesër, ndoshta hin muaji Shaaban. Muaji Shaaban nuk është prej muajve të shenjtë. Ata thonë, nuk ka kohë të presim. Konsultimet zgjasin. Përfundimisht Abdullah ibn Jahshi thotë kështu: "Ne i sulmojmë, nuk u japim hapësirë atyre që të largohen dhe të hyjnë territorin e haremit, se atëherë kemi edhe shenjtërinë e kohës, edhe shenjtërinë e vendit dhe ne jemi 100% gabim." Edhe muslimanët marrin vendimin që t'i sulmojnë mushrikët. Dhe i pari prej muslimanëve që sulmon është Waqid ibn Abdillah at-Tamimi radhiyallahu ta'ala anhu, i cili e shigjeton një nga armiqt e tyre, a është Amr ibn al-Khadrami, dhe e vret në vend. Dhe Amr ibn al-Khadramiu është armiku i par i vrar nga ana e muslimanëve në gjitha betejat. Nuk ka ndodhur që përpara kësaj muslimanët në luftë, në betejë ose në ekspeditë ushtarake të vrasin dikë përpara këtij njeriu. Amr al-Khadramiu është i pari që vritet. Dhe fillojnë luftim të dy palët dhe muslimanët vrasin Amrin dhe burgosin 2 dhe 1 prej krerëve të Kurejshve ik. Burgosin Uthman ibn Abdillah dhe El-Hakem ibn Kejsan, ndërsa vllau i Uthmanit ik drejt Mekës. Këto dy i robrojnë dhe marrin gjithë karavanin sepse ai ka ik vetë.
dhe kthehen për në Medinë. Mirë po përpara se të kthehen në Medinë, Abdullah ibn Gjahshi çfarë thot vëllezër? Thot o vëllezër, nga ky moment, 1/5 e asaj që ne kemi plaçkite, kemi marrë si plaçk lufte, është e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai do të bëj me të çfarë të doj. Kjo përpara se të zbret ajeti ku thot Allahu dhe atë që keni marrë për plaçk lufte e 1/5 e saj është e Allahu dhe dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam e kështu me radhë. Deri në fund të ajetit. Përpara se të zbret ajeti, Abdullahu thot 1/5 është e dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kthehen në Medinë dhe i tregojnë pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam për atë që ka ndodhur. Dhe i dërguari Allahut alaihi salatu wasallam nuk di se çka të veproj. Por ama pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam gjykon në atë e cila në atë kohë është konsideru si parim. Ju keni luftuar në muaj të shenjtë dhe keni vrar njeri në muaj të shenjtë dhe keni marrë plaçk lufte në muaj të shenjtë dhe keni burgos, keni robruar 2 rob, keni marrë peng në muaj të shenjtë. Andaj këtë pasuri që ju ma ofroni mua, unë nuk kam mundësit që ta pranoj. Dhe kjo i mërzit shumë këta 10 sahabe, sepse ato 2 tjerët akoma nuk janë këthi. Nuk kanë ardhur në Nakhle, as nuk din haber se çka ndodhen me Saadin edhe me Utben radiallahu ta'ala anhuma. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam kur e jep këtë gjykim, fillon që ky gjykim përhapet mes muslimanëve në Medinë. Po ajo çka është më interesant se gjykimi nuk ka qenë ose ajo acarimi nuk ka qenë nga muslimanët vetëm. Acarimi më i madh dhe sulmi më i madh do të vjen nga jo musliman. Gjëgjësisht nga Kurejshët. Sepse Kurejshët në traditën e tyre kulturore dhe fetare kanë pat shenjtërinë e muajve të shenjtë. Andaj ata nuk kanë bërë luftë në muajt e shenjtë, edhe pse ndonjëherë i kanë ndryshuar datat e muajve të shenjtë për interesa politik dhe për interesa ushtarak. Kështu që kur ka dash që ata ta lëvizin muajin e shenjtë më para ose më vonë, kanë thonë jo. Nuk është ky muaj i shenjtë, muaji i shenjtë fillon pas 3 javëve. Dhe Allahu e ka përmend kët në Kur'an, thot Allahu xhallahu ala inna man nasi'u ziyadatun fil kufr. Thot Allahu me të vërtet vonimi i këtyre ditëve që ata e bëjnë është teprim në kufër ndaj Allahu te baraka o taala. Yuhillunahu 'ama wa yuharrimunahu 'ama. Një vit e lejojnë, e bëjnë jo të shenjtë, dhe vitin tjetër e bëjnë të shenjtë. E Allahu thot që kjo është teprim në kufër, jo se është kufër në Allahun, është teprim në kufër, kufër mbi kufër në Allahun te baraka o taala. Megjithatë, do të ndodhë diçka e cila ndodhë sot e kësaj dite. E ajo është që agresori, zullumqari, ai që merr hakun dikujt tjetër të paraqitet në petkun e viktimës dhe të viktimizohet përpara dynjas. Se ju, e dini çka keni bërë? Ju keni shkel shenjtërinë e muajit shenjtë. Keni vrarë njeri, keni plaçkit dhe keni robruar 2 rob. Dhe këtë lajm në formë të një sulmi mediatik do ta plasojnë në Arabinë asaj kohe. Sa që kundër këtyre 10 sahabe nuk do të flasin vetëm armiqt, por edhe miqt e tyre dhe musliman, dhe jo musliman brenda Medinës. Kështu që me njëherë brenda Medinës do të aktivizohet kush? Do të aktivizohen hebrejt, të cilët do t'i sulmojnë këto 10 sahabe në format më të shëmtuara, se këta janë plaçkitës, se këta janë njerëz që shkelin shenjtërinë e gjithçkaje. Nuk ju intereson këtyre kur është muaji i shenjtë, ku është toka e shenjtë, këtyre ju intereson vetëm plaçkitja e pasurisë së njerëzve. Dhe këta sahabe do të paraqiten në mejdan si plaçkitës dhe bandit. Dhe askush nuk do të flet për esencën e problematikës. Cila është esenca e problematikës? Pasuria me cilën ju punoni është e jonë. Mos e harrojmë këtë gjë. Tokën cilën ju sot e gëzoni si të lirë është e jonë. Nuk është e juja. Unë jam hakliu i asaj tokë. Unë jam i Zoti i asaj pasurie, jo ti. Dhe Allahu xhallahu ala zbret për këtë ajet. Thot Allahu xhallahu ala yes'alunaka 'ani ash-shahri al-harami qitalin fihi. Të pyesin o Muhammed për muajt e shenjtë dhe luftën në ta. Të gjithë janë të pyet për këtë meselë. Është tu fol në mesin e muslimanëve dhe jetë muslimanëve. Çfarë është puna atij i cili e shkel shenjtërinë e muajit shenjtë
plaçkit dhe vret dhe zë rob. Ç'është problemi i tij? A ka bë mëkat? A ka bë sevap? Apo çka ka bë ky njeri? Yes'alunaka 'ani ash-shahri al-haram. Të pyesin për muajin e shenjtë. Qitalin fihi, për luftën në ta. Thot Allahu te bareke ve taala, "Qul qitalun fihi kabir." Thua jo Muhammed, lufta në muajt e shenjtë është shumë e madhe, është gjinah i madh. Kjo është e parë. Kjo është mëkat i madh. Këto sahabe çfarë kanë bërë vëllezër, është shkelje e kufive të Allahu te bareke ve taala. Qul qitalun fihi kabirun. T'jemi të qartë, është vllau jon, është prej elitës së popullit ton, është prej më të drejtëve dhe më të zellshmëve, prej më të rimave dhe më të mirëve, më të përzgjedhurve në shoqërinë tonë. Megjithatë, qul qitalun fihi kabir. Thua jo Muhammed, kjo gjë në fenë tonë dhe në ligjet tona është e madhe. Duhet ta pranojmë vëllezër, që kur dikush i joni bën diçka të gabuar, themi kjo është gabim. Megjithatë, Allahu xhelle u ala e zbret këtë ajet si kantar për gjithë ummetin deri në ditën e gjykimit. Gabimin ta definojmë si gabim, por ama të mendojmë pak për te i gabimit. Pse gjithë ky debat, gjithë ky muhabet dhe sulm mediatik te ky gabim, te ky njeri i vram dhe tek një pasuri, domethënë, jo shumë e madhe e plaçkitur dhe dy të tjerë të robruar. Pse nuk flitet për esencën e problemit? E Allahu na kthen neve, na rikthen që të mendojmë për esencën e problemit. Thot Allahu te bareke ve taala, "Qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi akbaru inda Allah." Thuaj, lufta në muajt e shenjtë është e madhe, por ama largimi nga rruga e Allahut, dëbimi njerëzve nga shtëpia e Allahut, kufrin Allahun te bareke ve taala, të gjitha këto, të cilat janë esenca e problemit, janë më të mëdhaja tek Allahu xhelle xhelalu. Të gjitha këto të përmbledhta, to është shumë më të mëdhaja te Allah. Ju jeni të fol për një rast të izoluar, i cili rast i izoluar është si rezultat i një problemi shumë më të madh. Kjo thjesht është simptom i një problematike shumë më të thellë. Pse nuk flasim për bazën e problemit, po jemi të folë për to simptome, të cilat janë manifestime të diçkaje që ka ndodhur në të kaluarën dhe vazhdon të ndodhe. Vazhdon Allahu xhallahu ala thot wal fitnetu ashaddu min al qatl, ndërsa fitneja, trazirat që bëhen në tokë bashkë me kufrin Allahun, këto janë më të rënda. Wal fitnetu këtu ju referohet tyre 3 gjërave që Allahu i përmend. Largimi nga feja Allahut, dëbimi njerëzve nga Mekeja dhe kufrin Allahun xhallahu ala. Wal fitnetu, këto 3 gjëra ashaddu min al qatl, janë më të rënda se vrasja. Ju e dini çka jeni tu bë? Ju jeni duke bë padrejtësi ndaj një numri të madh të njerëzve, të cilët i keni nxjerr nga vendi i tyre, nga vatani i tyre, nga vendlindjet e tyre. Ju keni marr pasuritë, i keni nda prej fëmijëve, i keni nda prej vëllezërve dhe motrave dhe prindërve të tyre, i keni dëbuar dhe i keni luftuar. Tash jeni tu fol me gjithë këtë sulm mediatik për një rast të izoluar, ku është vrarë një, është marr pak pasuri dhe janë robruar 2 prej tyre njerëzve, të cilët kanë qenë pjesëmarrës në këtë padrejtësi ose në këtë fitne. Andaj Allahu thot wal fitnetu ashaddu min al qatl, fitneja është shumë më e rëndë se sa vrasja. Për çka jeni tu folju? Me cilin kantar jeni tu mat? Andaj ky mësim është për besimtarët e asaj kohe, të cilët sikur ja acaruan raportet e tyre me këto sahabet pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe është mësim për çdo një besimtar, i cili kur kritikon vëllezërit e tij musliman, shikon në rastet e izoluara, duke mos shikuar në gjërat të cilat e kanë shkaktuar gabimin e këtij muslimani në këtë rast të izoluar. A nuk e pa sot hoxhallar, kur flasim për vëllezër musliman dhe gabimet e tyre, po gabim është, ne nuk e mohojmë. Megjithatë, gjithë ajo energji jepet për të folë për këtë rast, nuk jepet për të tregu shkaku, çka e ka çu këtë njeri deri te ky gabim? Çka e ka çu këtë njeri që del nga lëkura dhe te kalon kufit e Allahu xhelle xhelalu? Wal fitnetu ashaddu wa akbaru min al qatl. Fitne është më e madhe dhe më e rëndë se sa vrasja. Besimtari duhet shikon për te veprave. Jo vetëm të merret me manifestimin e disa problematikave, jo për te asaj. Na duam shërim, apo thjesht
të mbulojmë këto simptome të shëmtuara të cilat na shfaqen neve. Jo, ne duam të shërojmë problematikën, nuk duam vetëm ta mbulojmë këtë simptom. Pastaj vazhdon Allahu xhelle ve ala dhe thot: "Wal fitnatu ashaddu min al-qatl, wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum." Dhe ata do të vazhdojnë të ju luftojnë juve derisa t'ju kthejnë juve prej fesë tuaj. Tash Allahu jep rregullat përgjithshme. Pikë e parë, ju keni bë gabim. Pikë e dytë, ajo që ka shkaktuar gabimin tuaj është më e madhe se sa vetë gabimi juaj. Andaj sulmi mediatik nuk duhet të jetë i drejtuar ndaj tyre, duhet të jetë i drejtuar ndaj palës tjetër, wala yazaluna yuqatilunakum, dhe do të vazhdojnë t'ju luftojnë derisa t'ju kthejnë nga feja juaj. Vazhdon Allahu xhelle ve ala dhe thot në in istata'u, nëse kanë mundësi. Thot Allahu xhelle ve ala, dhe kush i bën kufër Allahut dhe vdes, Allahu do t'ja zgjeson veprat këtij njeriu. Ani se ka jetu me pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam, ani se ka sakrifiku bashkë me musliman tjerë, por ama ja ktheu shpinën fejes Allahu xhelle ve ala dhe ju bashkangjit karavanit të atyre të cilët e luftojnë, Allahu do t'ja zgjeson këtij njeriu veprat. Dhe Allahu përfundon këto vargje me lëvdat ndaj atyre të cilët luftuan për hir të Allahu xhelle ve ala, sikurse do ta shohim. Muslimanët u gëzuan shumë me këto ajete. Dhe pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam ati sikur ju hoq një barë e madh nga supet e tij. Dhe filloi jeta të rikthehet në Medinë në normalen e saj. Megjithatë, ata dy burra, Saadi dhe Utbeja, akoma s'ishin kthyer në Medinë. Dhe kjo ishte çështje shqetësuese për pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në këtë sulm mediatik, nga ana e Qurayshve kishte sulm diplomatik. Nga se Qurayshët lypnin nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam që të dorëzohen këto 10 burrat. Dhe me to të dorëzohen këto 2 robë të robëruar dhe pasurinë të cilën e kishin marrë të 10 burra, që ata të zbatojnë ligjet e tyre ndaj këtyre 10 burrave. Tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, nuk i dorëzojmë 10 burrat ton, as nuk i dorëzojmë këto 2 tuajt derisa të vinë të sigurt në Medinë Saadi dhe Utbe. Atëherë do të flasim për këto 2 tuajt. Derisa të vinë ata, nuk bëhet asnjë lëvizje në këtë drejtim. Sepse kishin ardhur lajme në Medinë se Qurayshët kishin dalë në kërkim të Saadi dhe Utbes, që të ditë nga Mekja, bijt e tyre, andaj ata donin të robëronin 2 në vend tyre 2 që ti këmbejnë. Tha pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam, nuk ka asnjë lëvizje derisa në Medinë të vinë Saadi dhe ai tjetri. Kur të vinë ata, atëherë do të vazhdojmë me negociatë. Do të kthehen Saadi dhe Utbe ibn Ghazwan në Medinë të sigurt. Dhe pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam do të lyp për këta 2 të robëruarit kompenzim nga banorët e Mekjes. Dhe ata do të japin atyre kompenzim për të dytë. Sepse njëri prej tyre do të jetë i biri një prej prijesve të Mekjes, tjetri do të jetë i afër dhe aleat në aspekt të familjes së Ebu Xehlit. Dhe për të dytë do të paguhet kompenzim. Mirë, po njëri prej tyre do të kthehet. Ai i cili do të kthehet do të jetë Uthman ibn Abdullah. Ndërsa El Hakem ibn Kaysan do të mbetet në Medinë. Edhe pse për atë do të paguhet pasuri, ai vullnetarisht do të thotë që unë nuk duhet të kthehem më në Mekë. Pse? Në periudhën e robërisë së tij në Mekë, në Medinë, robëri gjatë kohës së Pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ka pat burr, nuk ka pat Alcatraz, nuk ka pat Bagrami i Kabullit ose i Afganistanit, burgjet këto të Sirisë që e kena pa tash. Në kohën e pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam burgu ka qenë xhamia e pejgamberit Allahut alajhi wasallam. Maksimumi që i është bërë burgosurit në atë kohë është se është lidh për një prej shtyllave xhamisë së pejgamberit Allahut sallallahu alajhi wasallam. Kjo është maksimumi. Por në shumicën e rasteve asnjë prej burgosurve nuk është lidh. Shumicën e rasteve. El Hakem ibn Kaysan do të ulet për ditë me pejgamberin Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por Omeri do të vjen dhe do ta sheh se si pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam i bën davet. Omeri do t'i thotë ja Rasulullah, nxjerrë jashtë ja hedh kokë. Këtë ka desh ta vret Omeri radiallahu ta'ala. Ka thënë pejgamberi Allahut, ma ka dalë Omer. Pastaj thot Omeri, kalojshin ditët dhe unë shkojsha i thojsha pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, vetëm nxjerrë jashtë e unë ja hedh kokë. E pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam thoshte ka dalë Omer. Ka dalë Omer.
Ka dalë Omer derisa thotë dëgjova El Hakim ibn Kaysan duke thënë Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Atëherë ta i thash pejgamberit Allahut, ja Rasul Allah, dëshmoj se ti me të vërtet je pejgamberi Allahut. Ne, kja he kokë, apo? Armiku jo. El Hakim ibn Kaysan do të mbetet në Medinë. Do të jetoj me pejgamberin Allahut s.a.s. dhe do të bjen shahid, radhiyallahu ta'ala anhu, dhe do të ndron një jetë duke qenë me të i kënaqur Allahu dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Thot Ibn Qayyim rahimahullah për ajetin të cilin e zbret Allahu xhallahu ala. Qëllimi është se Allahu i lartësuar gjykoi mes miqve të tij, Euliaur Rahman, sahabët. Tash Allahu gjykon. Jo ne, se ne marrim anë, e Allahu nuk merr anë mes krijesave të tij. Sepse Allahu zgjedh drejtsinë, nëse drejtësia është me dikë tjetër, Allahu është me drejtsinë. Thot Ibn Qayyim, qëllimi është se Allahu i lartësuar gjykoi mes miqve të tij dhe armiqve të tij me drejtësi dhe pa anësi. Ai nuk i shpalli të pafajshëm miqtë e tij nga kryerja e gabimit me luftimin në muajin e shenjtë. Përkundrazi, ai tregoi se kjo është një gjë e madhe, është mëkat i madh. Por ajo që kishin bërë armiqt i dhujtar ishte edhe më e madhe dhe më e rëndë se sa vetë luftimi në muajt e shenjtë. Por çka jena tu fol? Jena tu fol për një njeri të vrarë? Apo? Këtë mundohuni këtë ajet të zbatoni sot në realitetin tonë. Në vendet ku musliman të akuzohen vlezër, si kur me mhi dikush shtëpin time, të mi merë mu të gjitha sendet që i kam unë, të dhunoj familjen time dhe nëse unë qohem i bin një shuplak, e gjithë dynja janë fajson mu, pse jam qu dhe i kam bra me shuplak. O vlla, toka jem, pasuria jem, familja ime dëbot nga toka ime. Edhe unë jam qu dhe i kam bra në shuplak, unë i kom fajet. Kështu ka qenë rasti me sahabet. Wal fitnetu, e sheddu, në ajet tjetër, ekberu min el qatl. Kjo fitne që Allahu e përmend, është më e madhe se vrasja. Vrasja është e madhe, nuk diskutohet, o vlla. Nuk diskutohet. Me vendimin dhe gjykimin e Allahut, kjo është e madhe. Megjithatë, për çka jemi tu folne? Kjo është pa drejtësi nëse ne sulmojmë dikë i cili është në këtë gjendje, pa marrë parasysh është musliman apo jo musliman. Për këtë çka ky ajet vëllezër duhet na hap syt. Dhe fatkeqësisht sot shoh vëllezër musliman, Allahu i drejtoft dhe ju udhëzoft. Kur i sheh se si flasin për kauzën e Palestinës, e para shfaqin një mlleft të fshehur që kanë zemrat e tyre ndaj muslimanëve. E dyta, shfaqin ignorancën e tyre të përbërë në njohjen e çështjeve më bazike të historisë që kanë të bëjnë me kauzën e Palestinës. Kur gjë nuk dinë, o vëlla. Megjithatë, kush i ka fajet? I kanë faje ata musliman që kanë qenë trobruar dekada me radhë. Ata i kanë fajet, pse janë në vendin e tyre. Ata i kanë fajet pse frymojnë në atë vend. Ata i kanë fajet pse kanë bë familje dhe janë shumuar në atë vend. Pse? Se kështu i bën armiku ton të fëmijë për t'i vrarë. Jo, be. Armiku lun atje, apo? Ai është i pafajshëm, ai është i drejtë, ai nuk vret vetëm se kriminalët dhe terroristët dhe zullumqtarët. Ato janë për mashallah, ki joni ka fajet. Dhe këtë fatkeqësisht shpesh, mos them shpesh, po e gjejmë ndonjëherë ta thot njëri i cili i thot vetes hoxh ose ka titullin e hoxhës, Allahu na ruaj. E Allahu këto ajete vëllezër nuk i ka zbrit vetëm për sahabët, i ka zbrit si kantar të përgjithshëm se si ne duhet t'i matim gjërat. Sa drejt ne duhet jemi ndaj muslimanëve dhe jo muslimanëve, dhe se gjithmonë duhet jemi me drejtsinë dhe të shikojmë në gjërat për të i vetë veprimit. Në shkaqet që kanë çuar deri tek veprimi e kështu me radhë. Thot Ibn Qayyim rahimahullah, andaj thot, mushrikët ishin më meritor për qortim, kritik dhe ndëshkim. Dhe thot një thënie madhështore, nëse i dashur i kryen një gabim të vetëm, atëherë virtytet e tij vinë me 1000 ndërmjetësues. Ki vllajon ka bën një gabim. Po ai ka 1000 ndërmjetësues. Kush janë ndërmjetësuesit? Njerëzit? Jo, janë veprat e tij të mira. Ato ndërmjetësojnë për këtë gabim. Po nëse kriminali ka bën një gabim, çka e ndërmjetëson? Çka i ndërmjetëson atij? Veprat e mira. Pa është zullumqtar, është agresor, është kriminal. Me çka vjen ai te ne ndërmjetësohet? Me kurrë, hiç. Thot Sheikh Muhammed al-Ghazali, Allahu mëshiroft. Mushrikët e panë këtë që ndodhi një mundësi për të akuzuar muslimanët se kishin shkelur atë që Allahu e kishte ndaluar. Dhe
than shumë fjalë dhe bën shumë polemika për këtë çështje, derisa zbriti ajeti ose shpallja që i mbylli këto thashë theme dhe mbështeti qëndrimin e Abdullahut kundër idhujtarëve. Zhurmat që nxorën idhujtarët për të ngjallur dyshime mbi qëndrimin e luftëtarëve musliman nuk ka asnjë bazë, sepse të gjithë shenjtërit ishin shkelur nga vetë mushrikët në luftën kundër Islamit dhe pasuesve të Islamit. Çfarë i ktheu paprit mas shenjtërit në diçka të paprekshme? Si ka mundësi o vlla, deri dje ke shkel gjithë çka është e shenjtë. Sot për një herë u bë kjo e shenjta. Për një herë. Po ju i keni luftu, i keni izolu, i keni dëbu të gjitha në vendin e shenjtë dhe në muajt e shenjtë. Se askush nuk folte në atë kohë. Askush hiç. As banorët e Medinës për hebrejve, as mushrikët e arabëve qofshin kurejshët ose të tjerët. Askush nuk folte, pse këta njerëz dëbohen. Po tash e gjetën një lëvizje, një shans ku ata politikisht dhe në aspekt mediatik do të kenë mundësi që t'i sulmojnë muslimanët. A nuk ishin muslimanët banor të qytetit të shenjtë, të Mekës, kur u vendos të vritej i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe tu merreshin pasuri? Këto në Mekë ishin, valla. A nuk ishte to muajt e shenjtë? Po edhe në muajt e shenjtë ka qenë. 3 vjet në izolim, në cilat muaj? Në muajt e shenjtë ka pat pauzë, nuk ka pat pauzë. Janë shkel gjitha shenjtërit. Andaj thot Allahu xhelle xhelaluhu, thot Sheikh Muhammed el-Ghazali një thënie madhështore, thot, por disa njerëz i ngrenë ligjet në qiell, i çojnë në hava, kur janë këto ligje në favor të tyre. Dhe kur këto ligje nuk ju shërbejnë interesave të tyre, i hedhin poshtë të gjitha ligjet dhe kushtetutat. Nuk i intereson. Thot këto ligje nuk vlejnë për ne, vlejnë për ju. Ne i kemi bë që të mos vlejnë për ne, po të vlejnë për tjerët. Apo? A keni pa senatorin amerikan? Kështu thot. Këto nuk vlejnë për këto shtete. Këto vlejnë për të tjerët, jo për ne. Ne jemi ata mbi cilët zbatohet ky ligj. Ky ligj zbatohet mbi të tjerët. Andaj thot Allahu te baraka o taala, zbriti disa ajete, ka për qëllim ajete të cilat i lexuam dhe Allahu xhelle u ala në këto ajete do të lavdëron Abdullah ibn Jahshin dhe grupin e tij duke thënë, me të vërtet, ata të cilët kanë iman, bën hijret dhe luftuan në rrugt të Allahut dhe shpresojnë mëshirën e Allahut, me të vërtet Allahu është falës dhe mëshirues te baraka o taala. Do me thonë si me ju thonë juve të cilët e keni bërë gjithë këtë sakrificë, Allahu është falës nëse ju keni gabuar dhe Allahu është i mëshirshëm xhelle xhelaluhu. Andaj Allahu me këtë ekspedit në krye të 12 burrave, e cila shumë më e vogël se çdo ekspedit para asaj deri në atë kohë, do të mësoj të gjithë ummetin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, në kohën e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam, dhe do të mësoj ummetin e pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Për këtë shkak, veçoria e sahabeve është në atë se përmes asaj ne edukohemi. Përmes asaj neve na bëhet i qartë realiteti i ekzistencës tonë në këtë dynjë dhe se si ne duhet i trajtojmë çështjet e kësaj dynjaje. Lut Allahun xhelalu ala që Allahu na jep diturit mirëfillt, Allahu na vetëdijson, na jep diturit dobishme, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.